Episodi numër 9. Episodi 8. Episodi 9. Të sotmen, e sigurt 100%, të gjitha do ta provoni dhe më sillni foto në inbox që të shoh rezultatin. Po vazhdoj me një bluzë të zezë, sepse nuk kam një bluzë të bardhë pa figurë që të jetë komplet kështu. Lisho? Liso, ja liso. Jo lisho, si të them? Si ta them? E them pa figura. Provoj me këtë fundin për ta thyer pak ngjyrën e zezë. Tia plas. Po fol, pra fol, se na plase, ha. Ta di mam. Vazhdojmë me Blishi mami. byzylykun, por problemi është se Mami blishi blikun. nuk e prisha zemër, jo. Se kjo bluzja që ka pambuk pak më i sert. Unë po vazhdoj shpejt e shpejt se Estel është gati për të ma sabotu video. Fakt kam një palvath me gjarpër dhe do kombinonte më mirë me fundin. Këpucët.